Se nuk qojmë do se kam bërë shumë gola me të këmë. E, po bravo qunat. Bravo qunat, bravo, kanë shenë super fantastik. Unë kam përshtypjen se Jeni Sherry ka punuar seriozisht me qunat. Po, pa disa. Falenderojmë, zëtë Selami, në qërë publikisht, se metodën e ti, teknikën po atë. Hypi njënës, zdrypi tjetërës. Hypi njërës, qëndro aty. A, kishtë një me shëndrim. Pasaj, pasi ikte, a i zdryptin të tjetërat. Se e provova vetun edhe më thiri dje kontarja për të fut një 5 minutë që në fund për të bëgë të driblim në fundet. Sa të pushonim pak qunat. Sa të pushonim. Sa të bënim pak vriz të qekët. Ishte pas publicitetit aty të qekët. Po, po, më këndoha mura fjallë dje. E ti, e të gjova. Në stadium. Me shkurt e fejzën ti bashkë. Me shkurt e fejzën bashkë. Ishte pas. E me zorë të gjova sotë, kam një kamërën në Tiranës rreth e qarkë dhe me makinë. Ka shënë një super fest post të deshë. Si nga e qefi, tap robi është gjithmon nga e qefi. Po të inteve në dardet, premteve në të gëdhire, t'i këshu je. Gjithmon. Pa, pa. Nuk pas kam pirë për quna, dhe me quna. E kështë e njësë pak më herë t'i, o jetë, që t'e goli parë. Pas e t'iqik, o jetë. Dhe kanë shënë me të vërtet shumë super fantastik. Dhe me qënë se ata vërtet shënuan 4 gola, 3 u quajtën, se një ishte pozicion një ashtë loje, më zgaboj. Po, ishte pozicion një ashtë loje. Në rrështë nga topi. Uuu, jo vetëm nga topi. Përshëndesim. Jo, jo vetëm nga topi, po dhe nga porta. Se do nxjerr video të sot ndoshta në një video me gocën, e shkrete ajo që është 2 vjeç e gjysmë dhe bërtisë mbrëm KOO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 O
Shumonde i mami. Më shikonte mua që hidhesha ku bënin gol, hidhesha dhe ajo dhe ndoshta kuptoi ajo kot. Meqë po hidhet mami, hajde se po hidhemi gjithë familjarisht. Po për gjithë festë, për gjithë festë. Mirë, mirë, burri, komshin, ç'a të ndodhe në Tiranë? Nuk kuptoj atë. Për gjithë festë që bëm, do na e prini biletë federata që ti në Gjermani. Tikim ne? Po. Po pritet ti tikim ata. Ta bëjmë misionin në Gjermani. Ta para një herë. Ta bëjmë misionin në Gjermani na. Pa emision mi për çe, për çe. Oh, po për çe. Po ikim çe mi birra gjëra shtrohemi atje. Shumë dashkë nga jeta. Pastilet që bëret për bluzën edhe për xhinset mund bësh dhe një për një agjenci turistike. Po, një agjenci turistike ju lutem më prini një biletë për në Gjermani në qershor. Prandaj data çdo. Data s'kan dalë akoma, po kur të doni ju vetë, të pash një ndeshje tjetër s'është keq. E kupton? Faleminderit. Bravo, unë katër. Po, çe kanë këtu emision ne ka vetëm për ide, po. Vetëm çu. Mirë, bëj thirrje, se mi çu kemi ty. Thirrje ti bëjmë na, vash avash, e kupton? Pastaj kush na vjen mirë, mirë se na gjendet. Do flasim sot për futbollin, po ne do ta nisim me videot virale. Ta nisim se s'ka pas, domethënë, ditën e ndeshme ka në ndeshje ka pasur video shumë të bukura, shumë të zezshme, po shumë patriotike, po jo video për të qeshur, jo video gazmore sa normalisht. Që kështu ne ndjekim këta nëpër botë çka kanë bërë ndonjë video gazmore, që është me këta të hujt një. Me këta tanë të bëjnë serioz. Serioz me këta. Tona, ato gazmore tona rrezik dalin sot nga dreka. A u kam se kush e di sa veta, au, e kanë humb fare dje. Dje sa që leshe janë hedh dje. Mori dhe Asani, mori Asani që leshe kur bëri golin e parë. Ja, si Asani ka qenë fantastik me golin e tij. Fillojmë. Mos fillojmë golin se jemi bërë. Po dëgjoj, po. Kam bërë rezervitin me sniperist këta tanët. Nga 30 metra ashtu pa pa pa. Ju shkon deri golin. Lëshojnë topa dhe i shkojnë në rrjet. Ço thoni? Po po, hedhin topa dhe në rrjet. Duket sa e ke qenë futbollin dhe merr vesh nga futbolli. Mbaron. Subi e ka parë ndeshjen dje. Ka parë atë me Polonin ritransmetim. Jo, për të parë, pa, e pa, është e vërteta. E pa se na uroj në grup. Pashë vinin vërdal të gjithë pas topit. Po. Edhe murove dhe muaj që këndova mora fjalë, pa diskutim. Po. Normal. Faleminderit.
Ndjekim tani, Cupri, ndjekim. Qesh me këta botët. Me këta t'jashmit. U e shveqja. Qa e loj drive. Do tjetra si Brett Koss. Ua sa u tre. Si Brett Koss, goca huj. Qive tani. Po ka me peja. Amerikan. Te do me grite. Zdetrem vetaj shumë. Op, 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 op. Në përra suale, si nga. Më me grinde, në më, më me grinde! Ku që drejt? Në tërëm dhe që e këshu si cupi? E sigur që pa. E sigur. Kjo pas ka fuqi edhe të flasë të komunikojë, ndo kësha ngejnë në vëndët. Në kur t'i kthejet prapë. Si, si. Jo, bëj më të mirën tënde. Bravo. Sa bukur. Ka lezet. Kjo është perfekt, opa. Sa bukur. Provoj dhe ti bisha një herë njëse. Opa. Mos më thuaj që do zhyten ata dy. Jo, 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 ç'ne. Ai, s'po gjejm ku të vë këmbën, shkret dje. Aty, aty, na të pak. Ah, aty, aty mbaje. Ikta. Opa. Ikta. Jo, jo, gjitu. Edhe pak, ti mundesh, mundesh, mundesh. Je çikesh, po hajt më. Mundesh të zhytet. Iko e zhytet. Iko e Po ku pas ka marrë dhe kopin me vete. O, Dicha. Ka marrë dhe kopin me vete, pra daj. Sa ujt pas ka pjeri sira. Dicha i sireni. Si sireni. Dhe shim tjetëri. Opa. Zemra, po kësi po shëndronë, mu s'do shëndroja do. Dhe i zjen ato? Po është një zotë pushverd aty, Cupi, po t'a shosh? E jo, nuk shikoj, dhe i të pushverdi, dhe i të vezë. Kjo është shumë e bukur, ju përshëndes. Po, falemderit. Kjo është fantastike. Si gjenë. Ku që më banë qeshë në shumë, mund këtu do humbje e qita e para. Shira, opa. Ha, më shkrepe. Mund ta bëjmë edhe ne këtë video, po, një ditë të gjithë, me regjin, me gjithë stafin. Po, e sigur t'ja ku të bërëm emision e reshtojmë këtë gjithë. Jo, jo, ta bënim live dhe shtë. Bëm linje të rejtë i parë. Po, ta përmë në rejtë i së rejtë. Jo, jo, live. Ajde, Zela, promoj e ti i pari. Shidoritë. E bone, e bone, qao, e qëndisi. Dare se këj mund t'ja dalë. Dhe pak. Ajde, si ndesti, nuk po ndesht, nuk po ndesht. Fix, fix, ashtë të dhe duhet. O, kërë. Kjo video shkërë. Ajde, jepi të ti, edhe i qik. O, fix, e qao kërë, e qao. Di që ndjë. Opa, qaj kërë. I, më se fut këtë. Ua, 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 ua. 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 Këta të duja fantastik. Po të rega, të gjërë këtë në shpirë. Dhe nëjë, se të video së ti. Bravo! Se në kështë të qarë këtë në shpa. Këtë në shpa në të smenë. Au, ja, au, ja. Au, ja, qau këtë në të qau. Po, me i zë tja, po për në mbërë. Këtë në të smenë. Kjo ishte e nga sërti, mate. Gjithmon ma bën këtë.
thua. Gjithmonë na bën këtë. Se e hedhë ti. Po edhe ti Zela je një poshtër, kam direkt plan mua, direkt ti. Direkt. Çfarë do bëj ju? Do të shikoj për detaj. Jo, ishte bukur. Ishte. Oh. Po të ndodhet te telefoni se aty është kontakti më afër. Po. Jam trem një ditë, jam trem kur kam parë një video të tillë. Po. Të na trembim gjithë, po un trembem dy herë kur i zgjedh dhe pastaj nuk trembem duar në treqë. Pastaj do ndodhej këto. Në vërtetë, unë si dalloj dot kur, edhe kur dela Meri Manga që të hidhet ty, sikur futet te telefoni, edhe ai topi, shumë i frikshëm. Unë i dalloj po kur e kampanja dy herë domethënë. Po, dy pamë këto. Edhe me të përgatit këto materiale. Unë përgatis. Unë nuk do të dilte domethënë. Unë studioj. Përgatis, unë merrem me këto. Unë thellohem. Ka nevojë për thellim këto. Po, bravo. Për studim më mbash çnim? Ua. Ua. Çfarë thua ti? Mbash çnim? Ua. Ua. Ajo sa doli video, unë thash përshëndes motrën. Oh, mirë, uah, uah, një motër kemi në... Kishë një uah atë. Uah me tre në fundë. Uah. I mbashën një uah. Dija, unë tani them kaloj pak të tituj. Kaloj, kaloj. Se në angeli uah. Jo, ka ishë momenti që unë të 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 drejtën, ti do shumë videot virale, por unë jo, baroj fare. Jo, unë baroj, po, kur i komenton të tituj, unë baroj. Tituj po, të më vëshme o së pare. Gjithë, sot, se unë jo, për të ledzuar, për të ledzuar unë. Hajde, japim një herë. Kush i lexon? Ua. Kush na shih? Ua. Kush na shih nga shtëpia thotë, "Aha, këta e kanë lëshu." Ua. Opa. Tre shenjat e horoskopit janë të pafat në dashuri dhe kanë vështirësi në gjetjen e partnerit. Mhm. Ne jemi në rregull. Britsjapi, akrepi dhe ujori. Ne. Kemi ndonjë britsjap këtu? Kalojmë te titulli tjetër. Jo. Po. Ju interesoj këto. Ky titull është të shkretë. Të shkretë. Po tani s'duhet të kesh dhe shenjë dhe ascendentin, se kështu është bërë tani kjo. Po s'kemi ne as shenjë as ascendent as mërkur as. Kam një fan në britsjap në fakt, po që s'është se më ndikon. Shigjetarja mund dash. Shi. Tani ç'do ti? Do të duaj gjë. Ti pa fat në dashuri. Po ti pa fat në gjëra të tjera. Ne jam lëm gjithë. Në përgjithësi. Un kam gjel kështu i shkëndijë. Ti vetëm i fat. Jo, ti është që je këtu mes nesh. Ah, ky po që është fat. Dhe këtu është sigurt. Sigur ke fol. Ku është sigurt që janë dash. Na deri në pjesën tjetër. Po. Le të bëjmë neshë. Kalojmë te titulli tjetër. Ne jam gjatë një lut. Tjetri. Next. Radha. Ec. Ja, doli. Selam Sali. Doli. Selam Sali. Selam, selam. Selam. O, selam, selam, po selam. Selam. O, selam. Spiropali, as Berisha nuk është tratar, por do më shumë partin sa dheun, nokën para flamurit. Nokën para flamurit. Brillante, nokën para flamurit. Po, selam, Sali. Qa, kjo Elisa Spiropali është... Po, ka filluar, është bërë shumë, u bën disa vite në po, fakt, po, është bërë shumë... Spicy. Që atëherë kur tha për Skënderbeun, apo? She's very spicy. Yeah. e ka nga dinozaurët. Vazhdo me sot. Dinosaurus. Si ishte Sagittosaurus. Ishte stetoskopus. Unë kisha të le T-Rexi. T-Rexi ishte ti. Po, T-Rexi unë. Selam Sali. Më falni, po pse ka filluar përdor nga këto fjalët kjo? Selam Sali. Ne kemi fjalën tonë të bukur shqipe i thajë, përshëndetje. Çok këll dërëm. Qëkemi haj, kështu gjithë. Budum, çok guzel sali. Budum, usë bazerar sali. Selam e këto, selam, selam. Jo, selam. Selam e kjo se këtë se kape, këtë si di gjove. Edhe jërë si ishte kjo. Iku. O bab? O bab, po. As Berisha s'është tratar, por do më shumë partin sa dheu. Po kush është tratar? Para flamurit, këte ka thënë shumë të bukur. No, ka para flamurit fantastike. Por ajo... Do të që kam brapa noka, do më thëmë, do më thëmë flamur noka, ndi e mërë një bje. Falem dirish në i për këtëve. Po. Qa djali është kjo? Qa do bëndë? Kishte atë blokun këtu, Kallon të titull tjetër. Selam titull tjetër, selam. Selam rej. Selam e lam. E lam, selam. Për momentin e lam. E dhe se lë, vazhdojmë po. Gjithë në tjetër. Fjalimi shkruar në zyrat e Vučić, Berisha zbulon prapaskenat e deklaratave të Ramës. Portretizoj si djallë me zile kurtin. Djallë me zile? Po. Një sekund. Do një gjë tjetër me zile unë e kam dëgjuar. Jo. Do një gjë tjetër me zile, po. Po djallë me zile? Që shkja me zile? Jo. Me zile se ke dëgjuar ti? Jo. Ta se pasaj me zile.
Mirë, më dojmë. Ta se pastaj më mirë. Tak si ratë, e përsërit pastaj dhe i herë. Si ishin ato... Mos ma kërkoni prapë se... Si ishin ato për magjit që folëm herë në fundit? Me zile. Që të vjen djalli e këshu, i kam vën zile djallit që ne të atalojmë. Na vjen zile djalli... Po, ne të gjojmë. Po, erdi, erdi një që me zile. Erdi ikë. Ne me zile jemi të trem duke tu, po që ne ishe... I t'jo mbaj për vete. Po, pëse ke ishë ndruar, apo me qënë se... Shiko, e premtja është dita që unë gajasën. Nga Intja? Se Intja është gjithmonë ditë ku vendi. Dakord, por pikërisht, por të ishën gajasur edhe ne, do me të një vetë të ti. Nuk të qeshe ty. Kam një kështu... Si një dialushkë me zile. Ja, ja. Zile nuk para e përdor. Se përdor zile një. Dialushkën po. Të dialushka rrim. Që dialushka si kur të e kungulleshka. Sa mire, i kam sytë shu, kush më shef nuk mi dalon fare sytë, se më mbyllon kështu fap, fap. Kemi galuar të titulli tjetër me duke? Kemi galuar të tigri, të tigri. Tigri Malajzis. Au, Delia Ezez. Ua, tigri në Dele. Djamë zile, Delia Ezez. Që në përrej. Ja, në dje fabrik me në gjyshë popullor. Ahmeta i reagon sërish nga Arratia. Prap nga Arratia. Ua. Prap nga Arratia. A i thot shu, tani, unë a jam tigri. Si mund më thoni Delia Ezez, tani, unë jam tigri. Po pra. Tigri zi nuk ka. A i 10 km poshtë detit. Tigri me pula. A ty ku është shëur 10 km poshtë detit. Bën reagime në Facebook. Vazhdon ti me këtë? Delia Ezez. 10 km, 50 km. Ma di është akoma dhe më thellë. Më thellë. Është shumë thellë. Edhe mua beti im është shumë i thellë, në fakt, më i thellë se ç'duket. Ashtu. Po, po. Shumë i thellë jeti në përgjithësi. S'më besoni, ja? Ja, po shtyzeve. Po priti i shtyzeve. Po shtyzeve të shkencari tonë të vogët. Jo, jo, shtyzeve të si ish, jo, jo, mos si ish, mos vendosi, rej, vendosi, vendosi. A, ashtu. Po, po, po. Sa bukur, po ne i dite për shumë të vi pas shtyzeve fare unë këtu në emision. Po, të vjetë fare, të vish. E sigur që ne në ato momente jemi duke të të kërkuar ty. Po. Ta i dashtino, te... Po, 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 edhe më shqipni mund, televizion tjetër, mund të jetë su. Po, vazhdojnë. Qa po, që, ku jam? Mund të ke shkuar dhe te tigri, se ti di dhe ndodhin sekrete. Te kushti. Oh, po, po, po. Te ka i me pula. Jo më te kopë zërë gjikë, shkua sa tjeshtë. Ka dy, madje, ka dy. Ka dy, ka dy. Se rej, iku. Ika, i lëshovo. Iku. Ua, pra, por e rej, po qëfar bën kështu ti more? Vetëm ku vend kemi sot. Kjo nuk ndodhë se unë vesh atleten samite. Qa ishte kjo? Rama të regon për plasin e panjor me bëhen për Kosovën. Qa ishte kjo atlete samite? Kjo nuk ndodhë. Simite, atlete samite. Se unë vesh atlete në samite. Ajë, pra dhe unë simite më ndodhë. A, unë mendova se tha atlete simite. Dhe më thonë atlete në formë simite. Atlete në samite. Në samite. Do me thonë, unë kam aq autoritet sa shkoj me atlete në samite, e kupton? Po mua më ka pesh fjalla. Shpun ka atlete tani, më shikoj njështë nga atletet edhe nga pantalonat. Jo, po thjesht e i tregon që it doesn't give a... Ashtu, me pikpytje lartë. It doesn't care. Pip, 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 pip. Por kjo fjalla samite se kam kuptuar kur, samite. Sa shumë mite, sa mite. Sa mot. Rrjedh nga fjalla sa mot. Jo, sa mit, mit. Jo me i sa mot. O, Dani! O, Dani! Ashtu fa Bora, unë dëgjë fjallën e Borës. Jo, unë dëgjë fjallën e Borës. Gjithmonë, unë dëgjë fjallën e Borës. E pra, është e pashmangshme. E pra, si që a bërë në Zela. Po të i gjeti në Samite. Se ka veshë një parashut sot, edhe Zela është gjithë kësë puf. Ki një parashut me një gjyrë banane sot. Po, pëse a i ti ka fajt, Tila. Shiko, sot kërkova të vishë shamet kujshe. Por, ato gocët e kanë fajin. Aha. Po, qësë hapën derën. Ajo, ajo që më qesh aty. Që nuk më hapi derën, që më të vishë asha me fustan të kuqë. Edhe i mgele me banane. Edhe i mgele me i banane. Mirë, gjithse si dhe bananja nuk është keqë, është e pjekur. E pjekur. Gjithse të ruar, në fakt, se kjo këtu është njërë e brëndshme. Ja, ja, njëri që me rvesh kjo. E, pa të lutën. Nuk e ka pasur rutinë. E, pa të lutën. Nuk pas kanë grëndjem duke të banane. Jo, ka një një apë, që kur kemi thënë, ne? S'kam pas lekë, dhe, në fakt, janë rritë shumë të qmimet. Prap të leku. Ba, këllëm të titullë tjetë. Si nuk ndajloj kërë njeri. Jam kurioze kur të mash rogën që do thush. Jemi në pak si të lodhur, apo më duke të mua? Ha? Jo. Kemi titur shumë dje. Kemi pjerë shumë. Ua, ku shka dalë? Shive ku shka dalë? Shi. Ma thoni që që thotë? A thua se u dik barku juve për vatanin. O, barku. O, bal e drejt bal, a? Bal.
des këtu kur e thua. Balla, balla si pantallonat, po. Jeni duke përdorur Kosovën si instrument për të sulmuar Ramën. Ramën, like an instrument. A thua se ju djeg barku juve për vatanin? Çfarë instrumenti mund të jetë? Ç'është vatani? Vaj vatane, mirë mi leti. Do po shesh ke vetë veti. Është film tjetër ai. Çfarë është mi leti ky vatani? Ah, ha një herë më thuaj, çfarë është vatani? Çfarë është tavlan ball? A me të mi, e. Jo, nuk marrë vesh nga vatanët. Va? Marrë vesh nga, nga ballët. Balla. Se, po, unë aty kam bjerë tek balla, jo djeg barku. Ndërsa unë jam kurioze. Ti e kurioze për... Përveç eksplozivit barku. Po? Barku si ishte si dishte barku. Për instrument, qëfar instrumenti mund tjetë pra? Qëfar instrumenti mund tjetë? Kush? Klarinet, instrument është ajo që i bje ky, asaj. Motor nadhën. Iku ajo, u mërzit ajo. Nadhën, ba, ka lëpë shmije. Po e pak që u fikë planit cume. Më duket se në erdi iftuari, duhet të nëzitojmë duke. Në erdi iftuari, që thuame, se u shpërndam fare tani, duhet përmblidhemi. Po, titulli tjetër. Po, vazhdojmë, kemi më, s'kemi më, kalojmë të bora. Jemi, jemi, jemi mirë, jemi mirë, eko. Kemi? Jemi mirë, eko. Një plakë disa qunak që e kam betejen mes njëri tjetrit. Nuk shkojnë drejt fitores, por drejt nevojtores. Një plak bufa kontinuimi, nak që nga kishtë një pita vufte, kontinuimi një të pita vufte, kontinuimi një të mbrute, për të njërë, bufshërë, kontinuimi një, kontinuimi një, kontinuimi një, kontinuimi një, kontinuimi një. Wow, ndalojë një për sotë. Ue, lale! Wow, më zuri! Dikur ka qënë kjo... është dërë vjellore. Se do të thoja qaftana. Qaftana? Jo, rapa. Ashtu qafisha. Shu, shu. Qante qenju, da. Ishte qafisha. E tu t'i shpejt atë qante qenju, pas jeles qyqe. Qante qenju, pas jeles qyqe. Qyqe, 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 pas. Bravo, bravo, bravo. E qave. U klaqën vetë, që do, që do. Plak dhe qunak. Plak qunak. Plak qunak. Një plak non grata. Non grata. Kush është ky plakë në grata? Se si rëzëm ne i lezë. Se këtu e kemi me të ndaja. Këtu e kemi me të ndaja. Jo, po, po, kapni me atë, nuk shkojnë drejt fitores, është ajo që duhet kapemi, por drejt nevojtores. Ose foltores. Po mi më të ashtë i robi dhe shkon. Jo, me ore janë këto. Jo, jo, po robi dhe shkon, tani se janë nevoja fiziologike, i thaj. O, i thaj. Ta ju nisa për fitore, po merdi për në nevojtore. Po erdi dhe bio varrugës. Edhe po vajte për fitore, do shkosh edhe nevojtore, se s'ke se qatë bësh. Janë të lidhur akë shumë gusht, dhe me dhe një. Po zvajte dhe nevojtore. Po zvajte dhe nëzitosh me fjalimi, me premtime, dhe i bish kur dhe... Kështu që kaloj njërë në nevojtore, mbaro, ne kemi edhe një fitore. Po. Në fund. Po, po, po. Yeah! Wow, sa mirë, po. Ka qiste se unë isha për titull tjetër, po thash le, që desha. Se s'kishte më. Prap kështu. Jo, mbaruan për të më shumë. A vetë parlament. Ne mbyllëm bukur. Si. Me aromë. Me fitore dhe me nevojtore. Mirë se mori. Jepi tani. Ajrosu një pak, kapni këto dritare, këto gjërat edhe vazhdo bërë. Qa kemi sotore në emisionore? Qa kemi, pëse si kemi një soj që më thoa mua shife? Jo, jo, ne... Jepi lo bukur. Shife. Jo, por ajo, ti nuk na jep ato të tuat, ne. Ti ne na jep sa të tjera. Po, të le motra. A ty do më lesh mua. Të flasim për ndeshjen, ha, pra? Ai, po. Qash, kë. Të flasim për ndeshjen, do komentojmë ndeshjen si ka qënë, po teknikat që përzgjodhëm, po ishte një cudi e madhe që fitë Shqipëria. Do komentojë, se unë nuk jam për të komentuar. Po, jo, të shketi, ti do ulesh këtu. Aty do vinë dy quna. Dy gazetarë sportiv. Ne do bëjmë trenin. Po. Ne do dëgjojmë ata. Sy e vesh, sy e vesh. Ja, dhe komentator. Quna. Okej. Po, rej dorish këtu me ne. Këtu jam unë këtu. Mesi të dyja vijë. Gentiana Linani dhe Olsi Tujani vinë vetëm pas pak për të na treguar edhe për emocionet e ndeshjes. Me rim. Po, me rim. Kanë marrë nga njëri tjetri. Do t'a treguar edhe emocionet e ndeshjes, çfarë pres Shqipërinë më pas, ndeshjet e radhës sa pikë morëm dhe gjithë rrugtimin deri në Berlin, deri në Gjermani për fitoret e mëdha. Që kështu me çunat pas pak na tregojnë emocionet sepse ata ishin në stadium detyrimisht për të parë edhe ndeshjen, por edhe për të qenë brenda profesionit të tyre. Vetëm pas pak me çunat për sportin. Dhe më vonë do të kemi Besmir Limani. A i tifozi i quditëshëm, i veçantë, me fytyrën, me flamurin shqiptar. A i ishte me?
Ai do të vinë në studio, shpresojmë që të viti ke dalë gjumi, sepse ka festuar deri shumë vonë. E po të lutemi, atëherë që të na vit ndezurishini. E sigur të është, nëse do vi, sepse nuk, ja, nuk ka, e ka zbuluar në njerë fityrën e ti, a i del gjithmonë në çdo dalje publike, të është me flamur, dhe madje ditën e djeshme, a i është pajisur edhe me pasaportën shqiptare. Që këshu, ka dy, për të, data 12 ka qënë... Duhet të vi, ju familjari që po na dëgjoni, zgjojeni, ku gjendë nga gjumi, sepse ne duam këtu në studio. Zgjojeni edhe na e silni, këshu zvarë, aty ku është, na e silni, të ta marrin ne në studio, opa, këtu në krane, atë duke e silni. Po të shpresojmë që të na vi. Pastaj, çfarë do të kemi? Ri, po ta lë ty këtë pjesë. Po le, ç'është pastaj, le. Kush është pastaj? Dale më. Çfarë do të çfarë do të ketë sot në MCN? Ua! Rei këngëtari. Ha. Ime, do më shoj njerëzit prapë sot në mëngjes dhe në darkë. Po s'kemi punë tjetër ne. Po s'kemi punë tjetër. Po. Po pse do të shikojmë ti? Fillojmë po. Po ç'a? Se të më shohësh ti mua, se nuk të pëlqen ti të më shohësh duke kënduar me. Fal, unë të shikoj këtu, të shikoj te kafja, të shikoj te mbledhja. Do më shohësh vetëm mira. Te Ermira çau shodhi. Një djalë, një djalë te ke ardhmja e zhvajs. Dhe ne jemi bërë një ushtrim me djem në fakt te ardhmja e zhvajs, po për treguar këtë balancën fantastike edhe bashkëpunimin që ekziston mes vajzave dhe djemve. Këtë gjë kemi bërë ka hera, o sa bukur keni, ju do të keni sezonin e 4, por gjithsesi Ermira 4. Ermira Çausholi këtë vit është në MCN televizion, do të jepet këtu tashmë ardhmja është vajzë dhe sot na tregon puntatën e parë që në fakt ajo e prezanton ditë sot me në emisionin ton, e lançon edhe kur do të jetë për shikuesit për ta ndjekur në mbrëmje, do të jetë çdo të premte dhe gjithashtu na tregon se çfarë do të ketë puntata e parë, lajme shumë të bukura, ekskluzive. Jemi në vazhdim e futbollit. E futbollit, patjetër. Patjetër. Por ne të dy nuk flasim dot shumë gjatë. Se e dim, se keni marrë materialet, me planet që kemi. Ne, po jo, ne çfarë bëjmë ne tani? Unë shembull është pjesë kështu. Unë dal që atje për ti kur. Ju kam parë materialet. Unë dal që atje për ti kur te e ardhë me zhvajs, pas në del bora para. Mua më thoni ik tani se mbarove, u lodhe, ik futja gjumi tani. Po. Edhe po vetëm merreni me këtë. Ne kshu jemi te ligji, bëjmë gjëra prapa krave. Dim t'ju themi vetëm një gjë, që sot në dark përgatituni që të qani, të emocionoheni, sepse historitë janë vërtet shumë, por shumë të bukura në Ardhmja e Zhvajs. Do të thënë Ermira Çausholi, në autore dhe moderatore emisionit Ardhmja e Zhvajs vetëm pas pak. Pastaj çfarë do kemi? Pastaj është një këngëtar tjetër. Pastaj është një këngëtar tjetër. Do të thosh ti pse tjetër, se një kemi sot, po. Një këngëtar tjetër, me që ishim në vazhdën e këngës përveç me këtu në studio, që se dim që jam këngëtar, po jam këngëtar gjithsesi. Ma bet tjetër, ej. Po. Është Ges Rabo, një çun i ri në fakt që në këtë industri le të themi, por që me një vokal premtues është një artist shumë i mirë që besoi që do t'i dëgjohet zëri së shpejti në industrinë muzikore shqiptare dhe patjetër do vitë të ndaj këtu me ne sot disa plane për të ardhmen e tij, se çfarë ka në projektet e tij dhe për të folur pak. Do këndoj, do këndoj, po si. Tani po na erdhi një artist në studio, do këndoj se s'bëm. Dhe nga ata që rinë në studio dhe nuk këndojnë. Po, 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 po. Po këndojnë në emisione tjera, që kështu prandaj. Jan këtu në emisione të ha. Gjithsesi, Gesrapa na tregon. Gjithsesi, Gesrapa na tregon edhe se sa i ka ndikuar paraqitja e tij e jashtme, mos pigmentimi i tij në bullizimin që është bërë gjatë adoleshencës kryesisht dhe pas rrugtimit drejt muzikës. Një histori dhe një talent gjithashtu. Do të kemi në mbyllje. Pastaj do kemi atë. Pastaj ne e dim kë kemi, do shtrim kabullin në fund. Po, do shtrim kabullin. Dhe sot ka sërish një të ftuar. Linjën e kam këtu unë. Do na i thot më vonë dhe ne do ta themi para se sa ta lançojmë. Jo, të pyeta se ti çoku i di këto gjëra. Jo, unë e di. Patjetër, do ta them shtani. Po. Kush është? Po se them dot. Çoku veç kur e shohim titra në emrin. Jo, jo. Do ta themi, "Ua, ua që ka ky." Jo, do ta themi vetëm pas pak, pasi të kemi lançuar shef krenarin. Ke filluar ora 9 e pak, 9 e pak. Ne me krenarin. Po prapo, nuk kështu. Në shëtësi. Ne kemi atë horoskopin tani të mbledhin veten, të mbledhin veten. Horoskopi dhe qendroni. Dashi, njerëzit po flasin për gjëra për cilat ju thjesht nuk keni interes. Mos u përpiqni që të hidheni në bisedë vetëm për të provuar se keni vërtet një interes. Koha dhe energjia juaj shpenzohen më mirë diku tjetër. Bëj çfarë të intereson më shumë që të bësh. Demi,
ju ndiheni mirë dhe jeni të lumtur që ta përhapni këtë ndjenjë tek të tjerët. Gjendja juaj është e lartë dhe po kaloni mirë me të gjithë. Pavarësisht nëse jeni në punë apo jo, tani është koha për të krijuar kontakte të rëndësishme me njerëzit që ju rrethojnë. Binjakët, do të vazhdoni të habiteni ndërsa ndodhin ngjarjet e ditës. Nuk mund të prisni që gjërat të shkojnë ashtu siç keni planifikuar. Lërini të gjithë punën që keni dhe të gjitha mendimet për punën më njan dhe me të vërtet lërini veten që të ecni me rrjedhën. Bëhuni sa më spontan. Gaforia. Nëse është e mundur, shoqërimi me të tjerët është një atmosferë e qetë dhe e relaksuar. Do ju sjell kënaqësinë më të madhe të kësaj dite. Të flasësh për punën dhe të jesh në gjendje të qeshësh me veten dhe ngjarjet e javës do të ndihmojnë në shërimin e çdo stresi që është akumuluar për ju. Luani, të ndihmosh të tjerët është çelësi për të ndihmuar në fund veten. Bëj vepra të mira, merrni kohë për të ndihmuar të tjerët pa kërkuar asgjë në këmbim. Karma e mirë që ndërtoni për veten tuaj mes këtij procesi do të jetë jashtëzakonisht e vlefshme në javët në vijim. Virgjëresha, natyra juaj e gjallë theksohet edhe pse jeni duke kaluar nëpër një periudhë mjaft të vështirë në përgjithësi. Të jesh në gjendje të ruash një sens humori për gjithçka, përfshin situatën tënde të punës, është veçanërisht e rëndësishme në këtë kohë mjaft të vështirë. Peshorja, nëse keni një sekret në mendjen tuaj, atëherë mund të fillojë që të bëhet paksa më i rënd për të mbajtur në fshehtësi. Energjia astrale e ditës mund të ketë efektin që megjithse nuk dëshironi që askush ta di, do ta keni shumë vështirë që të heshtni. Akrepi, nëse miqtë tuaj ju duken të zymt dhe të largët sot, mos e merrni shumë personale. Planetet janë të rreshtuar në një mënyrë që i bën njerëzit më introvert se normalisht. Shkoni dhe bëni diçka që ju pëlqen dhe lini të gjithë të tjerët që të merren me veten e tyre. Shigjetari, ju mund të habiteni se si një ndryshim në mendime mund të rrish së potencialin tuaj romantik në një marrëdhënie. Planetet po lëvizin në një pozicion të tillë që në një nivel komunikimi është i bllokuar, por duke diskutuar këtë problem me dikë të cilit i besoni, mund të hap një nivel tjetër diskutimi që është pafundësisht më i ëmbël. Britsjapi, vrulli që është krijuar gjatë gjithë javës arrin kulmin në këtë ditë, pavarësisht nëse jeni në punë apo jo. Pavarësisht se ku jeni, stresi nga çështjet që lidhen me punën është ende me ju. Bëni çmos që të mos lejoni që ky stres të shkatërrojë fundjavën tuaj. Ujori, angazhohuni në stërvitje me intensitet të lartë këtë mëngjes. Përdorni këtë gjë si një pastrim personal për t'u larguar nga çdo zemërim apo tension që ju ka mbetur nga java e punës. Të bësh këtë gjë do të ndihmojë në pastrimin e ajrit në mënyrë që të mund të shijosh plotësisht kohën e lirë gjatë të fundjavës që do të vijojë. Peshqit, mendja juaj është e qartë dhe e mpret, por her pas here ju humni në një botë ëndrrash dhe nuk mund të gjeni rrugën për të kthyer në realitet. Mos i bëni presion vetes që të largoheni nga realiteti në këtë moment. Në vend të kësaj, duhet ta kaloni këtë kohë për të ëndërruar. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.